Monti i keq është bërë shkak i një tragjedie në Malsi të Madhe. Një rufe goditi një shtëpi në fshatin Dedaj e përpasoi gjithë banesa u përfshi nga flakët. Brenda saj ndodhej Arben Ivanaj, 51 vjeç, i cili si pasojë djegjeve të shumta në trup ka ndëruar jetë në spitalin rajonal të Shkodrës. Ndërkohë kanë mjaftuar vetëm pak orë shiqje dhe rrugët e kryeqytetit të përmbyten. Në disa pjesë të saj lana doli nga shtrati, duke detyruar operatorin e shpërndarjes të ndërpriste energjinë elektrike për rreth 30 minuta. Ndërsa në rrugë të tjera të mbushura me ujë, njerëzit nuk mund të kalonin dot pa u lagur. Stuhia ka përmbytur edhe Kuçovën. Probleme ka pasur në disa nga lagjet kryesore, ku përveç vështirësisë së qarkullimit të mjeteve, në ujë është edhe 9 stacione elektrik. Është të tëtë e që unë jam mytur të kam tur të kështë pejtë 60 vjetë e të këtu. Kam blokojë kanarin, edhe rrugë atër shqita dhe vinë ka pletë tjerë nga neve. Edhe nga mytën ne. Qyteti i Gramshit është gjendur gjithashtu në pushtetin e ujit. Më problematike situata ishte në bulevardin kryesor dhe në rrugët e lagjeve. Përmbytje kishte edhe në nën kalimin e fush Mamurasit. Zgarat e shkarkimit të ujrave u bllokuan dhe përpasoi niveli i ujit u rrit, duke penguar lëvizjen e automjeteve të vogla. Ky është rasti i përsëritur dhe është kthyer në shqetësim për banorët e zonës. Ndërkohë në shumë zona të tjera të vendit ka patur rufe, por pa shkaktuar dëme.